Po, ishin 3 budallë. Njëri më i mençur se tjetri. Por kishin një komandant. Po, ishte baba atyre. Po, baba atyre ishte më budallë se 3 budallë. Po, baba atyre ishte më budallë se budallë. E quante veten të Zot, që i mund të gjithë. Po. Shkonte në përlagje dhe mbure. Unë i vras të gjithë. Unë i zhdov të gjithë. Unë komandoj. Po, ishte baba. Fëmijët i kishte për dore. Dhe ata dëgjonin gjithmonë babën që thoshin, unë komandoj, unë i vras të gjithë. U rritën fëmijët dhe baba nuk mbaronte së foluri, së mburruri. Po një ditë, u dashurua njëri nga djemt me një vajzë. Po baba komandonte. I thoshe, jo atë vajzë e dua unë. Djali dashuroi një tjetër. Budall, po dashuroi një budalle. Baba prapë pa, jo i tha se dua unë, komandoj unë. Djali dashuroi prapë një tjetër. Tani tha babës, do dashuroj një tjetër. Nuk do më marrë se komandon. Bab, dhe qesh budalle. E du vetë për vete. Mor vesh bab, po i thot baba, me që mu lute po ta le. E merat një vajzë e gjem prapë, dashurohet, i thot fjalë bukura. I thot, unë komandoj, unë i vras gjithë, për ty, bërë gjithë shka. Fletë të djali si baba. Po, baba e shef shorzi. Oh, ky do grua. Po, unë s'dua që të ketë grua. Do ta kem unë grua, jo t'ja lem. Arriti e ndau në mënyrë tjetër. Po, e ndau baba, budalli. Por, ishte vendosur djali që të kishte një grua. Bab, ti s'ke gisht. Jo, për Zotin, jo, nuk komandoj unë. Vetëm sërale nuk komandoj unë. Jo, ja, ngritur të lartë. Nuk komandoj as pak unë. Kështu i thot baba. I qetë djali që të pak të kësarale, baba nuk dashore gruan time. Po, s'mdeshi gruja. Po e shifte që her pas here gruan atje të Allahu. Më falë, ishte baba fuqi, kështu, komandus. E shifte, po prapë thoshte jo, së shkruja. U dashuru me i tjetër, e la dhe atë. Kur u dashuru me këtë tjetërën, i qëlloj një grua shumë e zgjuar. Pa ishte budall. Po gruaja e zgjuar i dhimbse. O budall, i thoshte, më gjanë shumë si budall më gjatë. Po unë kam në dashuri me ty, a me vesht. E bezdiste vajzën, e bezdiste. Ma në fund, vajza e tha, po martohem me ty mor budall. Po je budall, po nuk jam pra budall. A kupton që unë komandoj, unë i vras gjithë për ty e tjerë. Dhe vendosi vajza të martohej, por baba sërish ishe inatosur. Unë të thash e this duhet të mbash grua. Po kësa radhe, fshërazi, nuk e thoshe direkt. Po, merte kishe një shok ngush baba budale. A i thoshe gjithmonë as një grua djalit. Ti komandon, ti do t'i kesh gjithë gra. Kaq u vendos. Dhe i qante gjithmonë shokut baba. Një ditë, djalit ja morën prap, do i mirnin prap gruan. Nxehet gruaja. S'të vjen turp mër bab, ti e baba këti djalit, a kupton se çaj të thonë. Komandoj unë, po komandoj në mënyra ndryshme. I thot, Allahu, më falë, baba. A kupton? Mos u ndjej fare, s'të ngordha. Çfarë thu mër bab? Unë, gruaja këti budallit, djalit tënd, e ti do më shyesh mua? Po jeni të gjithë budallenj, tha. Po, kështu i tha, jeni të gjithë budallenj. Haroj vajza që a i komandonte me gjithmonë. Po, se e thoshe gjithmonë, unë komandoj. Po shkoj të djali, i vetë. Tha, ke një bab budall. Do vetëm gjithë femra. Po, e shoh vetëm femra do baba yt. Hajde ikim shtëpi tjetër se nuk po duroj dot. Jo, baba im është i nershëm, më ka dhënë fjalën që do më doj me gruan. A e kupton që s'mund të ri dot më? Jo,